që ju mos bëni pyetje. Kam një deklaratë shumë të shkurtër të autorizuar dhe nga familjarët. Okay. Atëherë falenderoj median për interesin e treguar për ngjarjen e ndodhur në 16 maj 2023 në qytetin e Gramshit. Sot u zhvillua seanca gjyqësore për të vlerësuar lishmërinë e arrestit për 4 djemt, si dhe masën e sigurisë. Unë përfaqësoj të miturin në konflikt me ligjin Çornatan Çekrezi dhe në fakt jam dhe i autorizuar nga prindrit e këtij të mituri për të dhënë një deklaratë shumë të shkurtër lidhur me çështjen. Solidarizohem jo vetëm si avokat, jo vetëm si qytetar, por mbi gjitha edhe si përfaqësues i Leonidës, të jatit Jonathanit dhe bashortes ti, me dhimbjen e jashtëzakonshme të prindërve të të miturit që nuk jeton më. Njëkohësisht ju urojmë shërim sa më të shpejt edhe të plagosurit të mitur që ndodhet në regjim spitalor dhe ju urojmë një shërim sa më të shpejt. Në të njëtën ko nga ana juaj si media, do duhet fuqishëm të plotësoni detyrimin hyjnor që ju ka caktuar Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë që të përcillni lajme me interes publik. Kjo ngjarje në vlerësimin tim si qytetar, jo si avokat, fajtor është tërë shoqëria shqiptare. Që do të thotë, do duhet të ndërgjegjësojmë komunitetin në cilin ne jetojmë, do duhet të kuptojmë realisht se ku kanë gabuar strukturat shtetërore që kanë pasur për detyrë për të garantuar një jetë fëminore sipas kushteve që përcakton një jetë e shëndetshme fëminore, gjë për cilën unë vlerësoj se ngjarja e ndodhur e tërë shoqëria shqiptare është fajtore, çka do të thotë media në mënyrë vijuese do duhet të vijoj në përcjelljen e lajmeve me interes të lartë publik që kanë të bëjnë pikërisht me faktin se në çfarë ambienti po i rrisin fëmijët tan, çfarë sigurie dhe garancie ka jeta e tyre pasi atë mjetet, armët e ftohta, doreza hekuri, fika, ndodhen dhe shiten online dhe do duhet me patjetër të iniciojmë qoftë shoqëria civile, por edhe ju si media, tema diskutimi për portale, siç mund të jenë TikTok, Snapchat, që ti diskutojmë a përbëjnë real publik për të qenë të tilla apo jo, sepse në rast se keni kuptuar këtë unë ju kërkoj shumë djes. Në mënyrë kategorike nuk ja përcjell tërë përgjegjësinë medias, në rast se është perceptuar apo kuptuar kështu, ju kërkoj ndjes. Media është pushtet i katërt dhe është një pushtet në administrimin e shoqërisë dhe interesit publik. Dhe keni një fuqi të jashtëzakonshme dhe këtë do duhet ta përdorni dhe ju lutem dhe sot përgjegjësia kryesore bie mbi shoqërinë shqiptare. Ky është një mendim im personal, por në të njëjtën kohë kjo nuk do të thotë që drejtësia nuk do të bëjë punën e saj. Kjo nuk do të thotë që drejtësia do të bëjë punën e saj. Ne ende jemi në një fazë hetimore, nuk flas asnjë element procedural që ka të bëjë me dëmtimin e hetimit. Thjesht dhe vetëm mora gurajon të përcjell këtë mesazh, por jo të bëj fajtore median, të bëj fajtore tërë shoqërinë shqiptare që në fund të ditës do duhet të përcjell mesazhe të shëndetshme për të ushqyer vlera dhe moral. Avokat, shfaqen shenja pendesa të miturit në sallë. Jo vetëm në sallë, por të tilla shenja pendese i kanë shfaqur edhe për gjatë fazës parë marrjes mbytyje, por edhe në vijim të këtij procedimi. Ju falenderoj gjithë.